Apo dolim bre në rije se na iku. A, kesh në dilë më rëzit paka? Po na iku hija, na mjë të dili. O mërë edhe se mirë i Allah i dëshu. A thë qëfar dure, mërë i paska prashit, shtu ka shmije specat. Po kur ka specat, mërë i s'kena pos? Hajde, bo. Merhaba. Merhaba, bo. Ku je vlojem, Hasan Kundji? Që e vëlla që tu me që djolin tanë? Djol jem që shije. Që, bo, ti që shija, helu. Valo që. A bërë mi veti shka bre? Po, mërë, pse, jo. Që ta specat që atje, kush i ka prashit? Nusja i ka shkaravit e i ka përshkëllin nusja. Hej, si ka shkaravit, për bëllë mirë i ka prashit. E ty të ka bëllë i valë, krejtë. Djal jem. Po, po. Grus të ome, ke mund pa që të mi minimuaj. Pa u qova, po, kishe minimu, tha, ullë të tha, rruju pak, ullë. Pse më rrujt? Se që ashtë? Ha, po, po, mire ka po, tani djal jem, rruj. Se dhvim pak më moje, po, pa, eh, që ashtu? Sa pa të dhime ta, ja ke morë nusën 2 metra, e muë një të vogën, s'ma ke morë. E, valoj, vetë kifaj, Hasan. Pse une? Se, valoj, em se kifaj. Se, guja për të bënë. Sa më pa guja më? Ti edhe pak i leunon je. I langt? I leunon që i langt. A dhe që për të me tha baba, se ki kryet për dy kom. Ha, e ki e 1 metrë drosa mongi. Që, vre. Pa. Mire ko. O, pishmirik, thuj më nasaj farë, mësë t'gutët a farë plime. Thuj më ka dole se na mytin në plasi krejtë. Uj, nuse. Oj. Ka dal nusja e mës u gut, ba ka dal shko. Po si jëm të u gut, po prashit edhe për ty. Ka shtu gut, të ta jo vetë. E ka gjithë burin në gjithërëm, pëse mës mu gut? Aga Hasan Kundje, për gjithërëm, nashta je vetë, e për ato s'ki shka me m'kallzu. Ah, mjeri, uni, mjeri, zuza, ti derkit na foke, dhe kuku për mua. Puna mor! Mor pas! A u lëvët? Jo. Po mirë bre, vloj jem Hasan Kundji. E bre vlo. Kushe ka prashit që atë nëjtë atje? Po nusja bre pa, për shesh ka ka boj, ka shka la vit, kërejt vi që ka qapërit. Jera qapërit, jo veç. Mirë shumë, jere. 15 metra ju kalonë. Po gjoll jem. Më se legrë unë të une, afrojë pak. Më tha, bo. Për çka të tha? O më tha, po punej edhe për ty. Ha, miro, e mërë vesh. Shka është kë, o Hasan Kundji? Kjo është të shlicë. E me të paprashita? Me qëto paprashiti. A tje lypëshe 2 metra nuse, a? Në kom lypë 2 metra. Po, kom lybi nuset vogel. Pa mire kje? Bile, 1 metr me kumë bolla kumë për mu, se vop kështë e bon. Kryne që të ranë, edhe ju, edhe ti djolem kryne, e ajde me hongër buk. A, shuqë që në paske për ujka shurë buk, bile. A, si që tashën e javdo bukën juve. Se nuse, se që i ka jeme që. O, këtu. Qashtu? Qashtu, hadi nuse, hadi ho nuse, hadi, grahe. Qa gjull kje? E. Qa bo? E neve? Kushe ka pas prashit specat? Nusja. Nusja? Po. Qashtu, qe nuses, vëp, o borin? Kushe ka pshije? Nusja, o borin? Po. Po propo, nërma, qe nusja, qe o borin, nuse qe vëp këtu. Po. Kompirat, kushe ka prashit? Nusja, po mi që i ka shka rapit? I ka shka rapit, ani që i ka shka rapit? Qere nusja, vëp, qështu? Ha? Ha? Ha, ka përqyrë? E asa ti asë muhe qa? E, ka dole. Më sprek. Që e djoll jem? Që e djoll jem pa kosë që du se. Ashtu.
Do të dhe ti ke punu pak. Ka da se të një me mytë. Ka me mytë. Ty lo me hangar ati. Ja, ja, hangar. Ha? A shu? A vdo pak sëk? A ma pa. Jo, do ujë që t'ja këti. Do ujë, po, a, ke këtë për ujë, po, ta mund t'i si mitë, vishë për ujë. Se ka ljup shumë ujë. A se ti... Që se bëllë, po? Që hartu? Ti vlojëm. A je i lonën? I lonën bo, pa për martesi më gonë. E vallohi ty be, e qif, a hund. Re pras njak, bre, hund jo njem. Që që? Qëre, ku e ka hongë? Birtu, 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 që ashtu? So ke punu që ashtë kije. A për shepo, Hasan, ku është ka prashit dhe hanë?